Ngjarje e rëndë dyshohet se ka ndodhur në Shkodër. Nëna bashkë me tre fëmijët prej tre ditësh rezultojnë të humbur. Një prej fëmijëve është gjetur nga një peshkatar në ujërat e lumit Drinë, ndërkohë dyshohet se edhe dy fëmijët e tjerë, edhe nëna shtetasja Alma Arazi, kanë humbur jetën. Ndërkohë plumbarët e forcave RENEA ndodhen në Shkodër duke bërë kërkime për trupat e tre personave të tjerë. Policia ka ndalur edhe bashortin shtetasin Ergys Arazi, i cili më përpara kishte deklaruar për policinë se ka humbur kontaktet me familjen e tij. Fëmia që u gjetë nga peshkatari në mënyrë rastësore një ditë më parë dyshohet se ka shenja dëmtimi në pjesën e fytyrës. Fëmijët e mitur janë dy vajza si dhe një djalë të moshave 8, 6 dhe 4 vjeç. Janë ende të paqartë arsyet e kësaj ngjarje, ndërsa policia dhe prokuroria kanë nisur hetimet duke marrë në pyetje familjarët të shtetasës Alma Arazi dhe bashortit të saj, të ndalur nga policia nëse kanë dieni për ngjarjen dhe arsyet që çuan nënën bashkë me tre fëmijët e saj që të mbyten në urat e lumit Drinë.